Nuk dorzohemi, targat këmë do të mbesin. është këj premtimi i presidentit të Serbis Aleksandr Vucic pas mbledhje surgjente të kshilit të sigurisë komptare dhe takimit me drejtuesit e listës Serbe. A ju zotua se do t'imbron të Serbet, ndërsa akuzoj qeverin e Kosovës se po kërcënon bjetesën e tyre. Vucic konfirmoj dhe paralejmrimi në listës serbe se zbatimi i vendimit të qeverisë Albin Kurtit për sekwestrimin e automjeteve me targat këmë do të hasë në blokimin e të gjithë veriu të Kosovës. Plani tyre është që targat këmë të largohen nga teritori Kosovës për natët të serbisë qëndrore dhe më pas të mos lejohet hyrja tyre në teritorin e krajinës autonome serbe nga Jarina dhe Brnjaku por kjo me siguri do të hasë në rezistencën demokratike nga popullit serb dhe shteti serbis nuk do të lejoj persekutimin dhe vrasin e popullit të saj. A i kritikoj qëndrimin e vendeve të kuintit që e konsiderojnë legjitim vendimin e Kosovës për ndërimin e targave të vjetra, duke thënë sa ta po mashtrojnë opinionin publik. Për Vucic, targa e vetë me e pranueshme është kësë dhe i Eurokësë, Presidenti Serb tha se pret që Kosova ja vënë ardhshme të hyjë në procedurën e pranimit në Këshillin e Europës. I pyetur për rezultatin që pritet nga kjo lëvizje, ai nënvizoi se Serbia është rrethuar në të gjitha anët dhe se nuk mund të bëjë asgjë. Pasojat më janë paraqitur, po flasin për pasojat e rënda për Serbin. Pozicioni ju i shtitil që hapsira rajon është e kufizuar në mikron dhe e qëllimisht nga futën në qoshe, por është më mirë të jetosh si një skifter për një dit, se sa për një mi vite si mi. Serbia nuk ka ku të shkoj, ne kemi pas vetes kartën e okëbës të drejtën ndërkomtare publike, si mjetin e vetëm të cilit mund t'i referoemi. Gjatë së së të sigurisë komtare është diskutuar edhe për propozimin Franko-Gjerman për marveshjen për në dialogun mes Kosovës dhe Serbis. Brenda 24 orve do t'japim një përgjigje për atë propozim. Ne jemi të gatshëm të vazhdojmë bisedimet dhe negociatat, por ka gjëra që nuk mund t'i pranojmë. Në fund, kritika pati edhe për misionin e NATO-s në Kosovë, këfor, duke thënë se roli tyre po spekulohet gjdo dit dhe se po vepron kundër populatës lokale serbe.